Kandidati republikan për president Donald Trump thotë se dëshiron të zhvilloj debat me kundështaren e tij të re demokrate për shtëpinë e bardhë Kamala Harris. Unë do të isha i gatshëm të bëja më shumë se një debat në fakt, tha Trump. Në komentet e tij të shkurtra për gazetarët, 78-vjeçari tha se do të debatonte me patjetër me 59-vjeçaren demokrate, duke e quajtur atë një detyrim për çdo kandidat presidencial. Trump debatoi me presidentin Joe Biden më 27 qershor dhe performanca e dobët e kreut të shtëpisë së bardhë bëri që demokratët i kërkonin të tërhiqej nga gara. Dhe Biden bëri pikërisht këtë të dielën, ndërsa demokratët mbështetën më njëherë zëvendës presidentin Harris. Trump kishte rënë dakord tashmë për një debat të dytë me Biden më 10 shtator në ABC News, por ditët e fundit tha se donte ta zëvendësonte atë transmetues me Fox News-in. Kamala Harris, që tashmë ka siguruar numrin e nevojshëm të delegatëve për të qenë kandidate e mundshme për presidente, pritet ta pranojë zyrtarisht këtë rol në Konventën Kombëtare Demokrate, të planifikuar për të mbajtur nga 19 deri më 28 gushti në Chicago. Fushata e saj presidenciale nuk ka dhënë ende komente mbi kërkesën e fundit të Trump për të përballur në një debat. Ndërkohë, ekipi i saj elektoral po arton rrugën drejt fitores, ndërsa thotë se ka mbledhur 126 milion dollar që nga tërheqja e Biden. Kryetaria e fushatës tha se 59-vjeçaria është në një pozicion të fortë për të fituar, duke vënë në dukje tre faktor kryesor: mbështetjen për Harris nga votuesit me ngjyrë, hispanikët dhe të rinjtë. Megjithatë, ditët e ardhshme janë kritike pasi ajo kërkon të përcaktojë kandidaturën e saj me sulmeve nga republikanët dhe t'u provojë demokratëve se ka një plan për të mposhtur kandidatin republikan Trump. Harris i jep energji bazës demokrate, tha drejtuesja e fushatës, duke theksuar se ajo performon më mirë se sa Trump mes votuesve latin të pavendosur dhe atyre të pavarur, ndërsa shtoi se beson se shumica e votuesve të pavendosur do të ndjekin rrugën e saj, lidhur me sigurimin e 270 votave elektorale që nevojiten për të fituar zgjedhjet. Fushata e Harris, ashtu si e Biden, është skurrur në 7 shtete të fushbetejës elektorale: Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, Karolinë e Veriut, Georgia, Arizona dhe Nevada. Përveç Karolinës së Veriut, Biden fitoi në të gjitha në vitin 2020, por shumica e sondazheve kanë treguar se Trump tani është përpara në të 7 shtetet. Drejtuesja e fushatës theksoi se përparësitë e Kamala Harrisit me votuesit e rinj, ata me ngjyrë dhe latinët, do të jenë të rëndësishme për rrugën e saj drejt sigurimit të 270 votave elektorale. Kjo garë do të jetë ngushtë dhe e vështirë, por zëvendës presidente Harris është në një pozicion të fortë dhe ajo do të fitojë, tha e bindur ajo. Nëse Harris merr emërimin zyrtar të Partisë Demokrate për të qenë kandidatja për presidente, ajo do të përballet me republikanin Trump më 5 orë për të marrë drejtimin e shtëpisë së bardhë.